Përshëndetje spektator të nderuar, transmeton televizioni kanal 3 Lajmet. Të theksojmë se edhe gjatë këtij emisioni në Lajmet do të ndiqni shumë informata të cilët kanë të bëjnë me situatën aktuale, si në rajon ashtu në vend dhe në botë. Por në fillim të transmetojmë për shpanin e programit. Gruevski, thënjët e Zajevit për parcela të rësisht të shpifura dhe të pavërteta. Bashkëpunim Maqedoni-Shqipëri në sferën e kulturës. Shënohet 70 vjetori I kryqit të kuq të Maqedonisë. Normalisht spektator të nderuar, përveç këta informata që paralajmëruar, do të ndiqni edhe informata të tjera me të vërtet interesante dhe dinamike. Në fillim transmetojmë një informat nga aktivitetet në rajon. Në kuadër të projektit ndërkufitar mes Maqedonisë dhe Shqipërisë, në Mavrovë mbajt një debat, trajnim, në lidhje me përforcimin e aktiviteteve të projektit për ekoprodhimet të Maqedonisë dhe Shqipërisë, në të cilët u debatua, por edhe u trajnuan përfaqësues të komunës Mavrovë-Rëstush, personat të cilët do të merren me prodhimtarinë të ekoprodhimeve, por njëkohësisht edhe me mbrojtjen të mjedisit jetësor. Mbrojtja e mjedisit jetësor normalisht jep mundësi edhe për prodhime ekoprodhime. Në Mavrovë u mbajt trajnim në lidhje me prodhimtarinë organike në pjesën e grumbullimit të frutave të egra të pyjeve që bëjnë në grupin të familjeve të trandafilëve dhe në trajnim u fol drejt për drejt për mënyrën e grumbullimit të manaferave, malinës, borovnicës, tanave, si dhe frutave të tjera që rriten në pyje në një ambient të pastër ekologjik. Gjatë trajnimit në të cilën morën pjesë banor, por edhe përfaqësues të Parkut Nacional Mavrov, u theksua se rajoni I Mavrovës dhe I Rekës ka një pasuri të madhe të frutave të vegjël pyllore edhe ato duhet që të shfitëzohen. Projekt menaxheri Ratka Temova deklarui se me këtë trajnim në Maqedoni, por edhe në trajnime që bëhen në komunën Gjinar të Elbasanit, faktikisht mundësohet marrja e certifikatave për grumbullimin, por edhe për kultivimin e frutave në fjalë. Prodhimi I mjaltit organik ishte një temë e veçantë për të cilën u trajnuan pjesëmarrësit në këtë takim. Mjalti organik është prodhimi I cili kërkohet jo vetëm në tregun e vendit, por edhe atë europian. Rajoni I Mavrovës dhe Rekës ka kushte klimatike të jetëvoliqme për prodhimin e mjaltit organik, prandaj sugjerohet se dukshëm të rritet prodhimtaria e mjaltit në fjalë. Pjesëmarrësit në këtë trajnim mes të tjerëve folën edhe për prodhimin e mjaltit organik dhe theksuan se ka një interes të madh tek banorët, sidomos të Rekës së Poshtme, për të marrë me bletari. Pashtu nga ana ekspertëve për ushqim organik, Goran Kolev u fol për prodhimtarinë edhe të polenit, propolisit dhe dyllit. Një herë në këtë trajnim nga ekspertët u fol edhe për mënyrën e grumbullimit të bimëve mjekuese organike, të cilët po ashtu janë të kërkuara si në tregun farmaceutik të vendit, ashtu edhe të Bashkësisë Europiane. Por ndryshe zona e Mavrovës dhe Rostushës si dhe komuna Gjinar në Shqipëri janë të pasura me ushqim organike dhe atë nga bimët e egra dhe pemët të cilët grumbullojnë atje deri tek produktet bletarët dhe djathrat. Në kontekst të programit të bashkëpunimin ndërkufitar për mbrojtjen dhe harmonizim të resurseve natyrore dhe zhvillim ekonomik, qëllimet e projektit janë fokusuar në sigurimin e infrastrukturës për shqitjen dhe promovimin të këtyre produkteve eko në zona qëllimore. Dhe I tani në kuadër të projektit do të hapen edhe ekotregje, si në Mavrov, ashtu edhe në Gjinar. Dë gjohëm dhe një informat të gjërë në lidhje me bashkëpunimin ndërkufitar mes Maqedonisë dhe Shqipërisë. Tani transmetojmë një lajmë në lidhje me një jubilej. Sot në Republikën e Maqedonisë shënohet 70 vjetori I themelimit të kryqit të kuq. Një ndër aktivitetet kryesore të kse organizate humanitare, cila ka një aktivitet pa të gjërë në botë, por e kemi edhe në Maqedoni, realizohet në kuadër të edhe në aspektin e dhurimit vullnetar të gjakut. Kur është një pitje dhurimi vullnetar I gjakut, si e një ndër aktivitetet të kryqet të kuq, në Divër kemi shumë aktivitete. Të ndigjojmë kontributin tani që vion, në të cilin një kosisht
E kolegu jon Armand Duraku ka edhe një bisedë me Shkëlqim Popinarën, dhuruesi I gjakut I cili ka kaluar të 80-tat. Dibra rënditen në qytetet ku numri I dhuruesve të gjakut është theksuar dhe dhuruesit e gjakut janë të shumtë. Të shumtë janë dhuruesit e gjakut të cilën kanë dhënë disa herë gjak. Shkëlqim Popinara rënditet në mesin e dhuruesve të gjakut, I cili I afrohet numrit 100 herë. Zoti Shkëlqim, nëse mund të na tregoni, ju keni qenë një ndër personat të cilët keni dhuruar më shumë gjak në Dibër. Atëherë kur keni filluar me dhurimin e gjak? Ai ishte viti 1978 kur isha në zonës, në vitin e parë gjimnaz. Atëherë mbaj mend mirë se nga ana e një agjencioni, nuk e di se mbaj mend tamamerin, edhe në shkollat e në gjimnaz dhe kërkuan vullnetar për të dhuruar gjak. Ndërta isha edhe unë dhe njëkohësisht atëherë mbaj mend se në këtë aksion morën pjesën mjaft të rinj nga shkolla, edhe pse ishim në moshën 15-16 vjeçare. Në atë aksion e mbaj mend si sot mbi 55 në zonës nga viti I parë gjimnaz dhuruan gjak në atë aksion. Deri tani kam dhënë 89 herë gjak, por në këto herë që kam dhënë gjak, dua të veçoj rastin kur isha në shërbimin ushtarak në vitin 1985 dhe kur në orët e vona të mbrëmjes, ishte 2 mëngjesit gati, më erdhën dhe më kërkuan gjak. Për fat të mirën në atë pavilionin ku isha unë aty, ku shërbenja shërbimin ushtarak, vetëm unë kisha atë grup të gjakut. Më lutaj komandiri I qetës që të shkoj të dhuroj gjak, kur shoj bështë e fjalë për jetën e një nane, e cila ishte në pyetje jeta e saj. Ishte një rast I veçantë kur edhe një natë aty ka hora 8 në këmbajment, para disa vjetësh, mu paraqit një shok e jemi kështu, që kishte pas një aksident, dhe I duhesh të urgentisht të jepër gjak, të dhuroj gjak. Si që tashtë e më parë, pash farë më dyshe, kështu pash orë, më njerë, shkuam dhe dushte për fatë të kështë të dhurohet gjakë jo këtu për në ofre, sepse atje a I ishte ishtë tri në spital. Ka pas raste kur në mënyrë kolektive, në përmjet të krisht e kuqë, janë organizuar edhe aksione për dhënien e gjakut, jo vetëm në Dibër, por edhe jashtë Dibërës. Një rast të tillë kemi pas para disa vitesh në qytetin e Peshkopisë, ku organizuar një aksion për dhënien e gjakut. Pjesëmarrës ka Dibër kështë e plotë, të gjithë shkuam atje, dhuruam gjak, të gjithë u ndiem mirë për këtë aksion që organizua, edhe mendoj që është mirë që në të ardhme të ketë sa më shumë këto aksione, jo vetëm në Dibër, por edhe jashtë Dibrës, me qëllim që të shpëtohen thjesht jetën njerëzish. 70 vjetori I themelimit të kriqit të kuq në Dibër do të shënohet edhe me aktivitete të ndryshme e veçmas me promovimin e projekteve të reja humanitare. Bashkëbiseduar si unë Shkëlqim Popinara, profesor në 90 vjeçarin të Dibrës, ka dhuruar gjithsej 89 herë gjak, urime Shkëlqim dhe jetë të gjatë. Tani transmetojmë një informat në lidhje me aktivitetin të ndërmarjes publike kulosat të Dibrës, respektivisht kjo ndërmarje vazhdimisht ndihmon blegtorët të komunave Dibër dhe Qendërzhup. Njësia e kullosave të Maqedonisë në Dibër vazhdon të ndihmoj blegtorët Dibran. Ky aktivitet vazhdon vite me radhë dhe si e tillë ndihmon dhe blegtorët për tejkalimin e problemeve me pajisje që u nevojiten për në Bjeshkë, por edhe me aktivitete të tjera. Ndërmarrja fitoi të tenderin për rregullimin e rrugëve. Projekti është I realizuar, elaboratet janë të bëme, unë vetë kam qenë prezent me inxhinierët e Shkupit të cilat erdhën me aparaturat e veta GPRS që kishin I matën, dikon të tjetë investimi për 50 kilometra rrugë e cilat ekzistuese dhe që ka nevoj për përmisim dhe rrugë të re, apo për trasimin e rrugave të re, e rrugës të re. Dikon të kemi bje 35 kilometra me 15 kilometra. Në më thonë 35 kilometra të tjetë rrugë e re, e cilat do të lidhë gjithë Bjeshkët, do të fillon prej tek fshati Gari, dhe do të delë ke ana e Strugës. Më thënë, pa dyshimin ma të vogën që du të kalohen të gjithë. Kur mendoni se do të filloj projekti investimeve për rrugët? Përveç kësaj, primare është bërja e rrugëve. Pasi, ne sot e dërgum, ka shku në fakt drejtori I ri, Lulzim Fejzullahu, drejtori I ri, ka shku sot në ministrin të dorëzon kërkesat e ndërmarjes
apo nevojat e blegtarëve të cilat nevojitet. Domethënë ne kemi në plan që të çojmë solarium për fitimin e energjisë. Njësia e kullosave po ashtu në kontakte të shumta me blegtorët jep edhe sugjerime të ndryshme me qëllim që të rritet numri dhënëve në rajon. Dhe tani kjo njësi ka patur takime të shpeshta me blegtorët e Dibrës por edhe Shupës. Në vazhdim të emisionit të lajmeve të televizionit Kanal 3 të ndjekim një kontribut në lidhje me përdorimin e internetit. Interneti përdoret në gjithë botën, normalisht edhe në Dibër, po a është i dëmshëm nëse e tepërmojmë me internetin? Të rinjtë të Dibran përdorin komunikimin nëpërmjet internetit. Ata shfitëzojnë rrjetet sociale, por edhe komunikimin me të afërmit e tyre që janë në mërgim. Kjo është krejt normale, por terminet e zgjatura para kompjuterëve janë edhe të dëmshme për shëndetin e të rinjve. Nësa i takon mjetëve të komunikimit masiv, ka anë pozitive dhe anë negative. Anët pozitive të internetit, të televizorit, të shtypit e tjera, qëndrojnë atë se të rritë, informohen për çdo gjë që ndodh, dhe me thanë në botë, duke filluar nga kuptohet njohja e vendeve të ndryshme të botës, pastaj edhe me kultura, tradita të ndryshme që ekzistojnë. Qoftë duke përcjellur ndonjë ndeshje sportive, ndonjë Eurovision, ndonjë këngë që bëhet hit, ndonjë film e tjerë. Mirë po, ka edhe anë negative. Fatkeqësisht, ky fenomen është përhapur jashtëzakonisht shumë këto vitet e fundit, edhe është një problem të jetë shqetësues për ne, sepse shpeshherë fëmijët identifikohen me ato që shohin në televizor. Shembull konkretisht mediumet, se mjetet e komunikimit, si që është televizori, nuk na ofrojnë diçka edukative, programe edukuese për fëmijët, por kundrazi, ato na ofrojnë, domethënë, diçka devijuese. Shpeshherë e ceka më parë se identifikohen, për shembull me kriminel, identifikohen me filmat që i shohin, kuptohet, mund të identifikohen edhe me telenovelat, vajzat zakonisht që i shohin në serialet, televizime, tjera, edhe kjo ndikon më vonë, kuptohet, në zhvillimin e personalitetit të tyre. Koha bashkëkohore në të cilën jetojmë kërkojnë edhe një komunikim adekuat, por gjithmonë duhet parë parasysh kufizimin të termineve, sidomos nga ana e më të rinjve, theksojnë ekspertët. Para një viti, respektivisht 11 muaj, në konviktin e nxënësve në Dibër, cili gjendet në vend banimit Venec, pati një ndërhirje dhe atje u strehuan në mënyrë të paligjshme disa familje dibrane. Por, përveç strehimit, këta familje si duket bëjnë edhe dëme në këtë konvikt, i cili pa marë parasisht a është aktual në momentin ose jo, respektivisht punon ose jo, nuk duhet të dëmtohet. Të ndjekim një kontribut në lidhje me këtë problem. Ky muaj, sërish t'i gjena aty familje që disa vite më paru vendosën për të strehuar në dhomat e konviktit të qytetit të Dibrës. Tashmë këto banor të konviktit të qytetit që vendosën nga gjendja mjerueshme dhe e varfër, edhe pse kalon disa vite, ato me sa duket nuk kanë gjetur vendosmërinë tjetër për të lëshuar ambientin e konviktit për ndonjë shërbim tjetër. Nevoja për të strehuar familjet e vegjela duke si vitë e fatit të tyre që ka bërë që edhe aty ku kanë gjetur një çatim mbi kokë të jetojnë në kushte jo të favorshme për jetesë. Por kjo është e mjaftueshme për ata, shprehet dhe një banor me status anonim për Kanal 3. Megjithatë, solidariteti për këta familje që të akomodojnë aty ndoshta në pavetëdije ka reflektuar një dukuri që nuk përkon me kulturën e higjienës së Dibrës dhe ruajtjes së identitetit së objektit. Në këto objekt ka dëmtime të shumta në katin përdhes që vinë si pasojë hapjes së dyerve, kryesore nga kuhinë dhe qenë që ndoshta edhe më shumë. Por jo vetëm kaq, kjo objekt ka të thyer dyert e dritaret, qeshmat të lëshuara gjatë gjithë kohës që bëjnë bazene me ujë për toke.
Spektator të nderuar, në vazhdim të ndjekim edhe një informat nga komuna Qendër Zhupë. Pushteti vendor I kësaj komune ka siguruar 50.000 euro për të sanuar sistemin e vaditjes të fushës të Zhupës. Bëhet fjalë për mjetet të cilët e dedikohen aktiviteteve që duhet të vijojnë shumë shpejt për të sanuar problemin e vaditjes në këtë komunë. Të theksojmë se mjetet janë gaburime qeveritare, respektivisht nga qeveria e Maqedonisë, agjencioni për ujëra. Si pas kryetarit të komunës Qendër Zhupë Arjan Ibrahim, mjetet janë siguruar nga agjencioni ujërave pranë qeverisë së Republikës së Maqedonisë. Me mjetet në fjalë, do të bëhet sanimi të rëndësishëm I kanaleve që përdoren për vaditje të disa fshatrave të kësaj komune. Vetë konfiguracioni I komunës paraqet nevojë të sistemit për vaditje të kombinuar. Duke marrë parasysh se gjatë 3 dekadave të fundit ka patur dëmtime të mëdha të sistemit për vaditje kanaleve, një kohë të gjatë është kërkuar edhe sanimi I sistemit. Besohet se me këto mjete të rësish do të bëhet rehabilitimi kanaleve, me çka do të sigurohet dhe rajoni Zhupës së poshme një vaditje komode të tokës buqësore. Për shkak të rënimit pothuajse të tërësishëm të sistemit për vaditje në këtë komunë, shumë toka të përparme kanë mbetur papunuar dhe pritet që pas këtij investimi definitivisht pjesa e popullatës që kanë mbetur në Vendelinqe, me që bëhet fjalë për komunë me migrim të fuqishëm, të fillojë përveç blegtorisë të miren edhe me buqësi. Në vazhdim transmetojmë lajmet nga vendi. Respektivisht në fillim kemi në fillim deklaratën të kryeministrit të Republikës së Maqedonisë Nikola Gruevski. Ashpërin dëmantoi si të pavërteta thënjet e deklaruara nga Zoran Zaev për atë se kinse kanë blerë parcela ndërtimi dhe se gjoja janë pronarin ndonjë parcele ose në çfarë do mënyre posedoi pronë jashtë asaj që kanë paraqitur në listën time anketuese, e cila është publikuar. Që ndonë në deklaratën me shim të kryeministrit Nikola Gruevski, litur me akuzat e gjeshme nga lideri I LSDM-s. Këto thënje janë tërësisht të pavërteta dhe të shpifura, ato janë gënjeshtra dhe konstrukcione, qëllimi të cilave është I qartë dhe ki është që të më kompromentojë se pjesë e skenarit që ki po bën ki njëri. Duket se pasi që të kuptojë se efekti I kësaj që po bën Zoran Zaevi është lartë asaj çfarë është pritur, ai po futet gjithnjë më shumë në konstruksione të reja dhe në atë mënyrë kërkon të shpërqendroj vëmendjen nga përgjegjësia e tij personale, të bazuar në keqpërdorime dhe vepra të rënda penale, thotë Nikola Gruevski. Kryetari I Bashkimit Demokratik Ali Ahmeti, në Akademinë e Kushtuar Brigadës 115 të Ushtrisë Lirimtare Kombëtare të mbajtur në shtëpinë e armatës së Maqedonisë në Shkup, ka komentuar lidhur me situatën aktuale në vend. Lidhur me bombat e publikuara të opozitës, ai tha se pavarësisht kur çka mendon dhe pret, ka bërë të ditur që gjithçka që ka për funksionarët e BDI-së për 13 vite me radhë, gjithçka që ka, le ta publikojë. Në Tiranë u nënshkruan protokollet për bashkëpunim në sferën e kulturës mes Maqedonisë dhe Shqipërisë. Dokumentin e nënshkruan ministrat e kulturës të të dy vendeve, Elizabeta Amilevska-Kançevska dhe Mirela Kumbaro. Në dokumentin janë përcaktuar afatet e përbërjes të kalendarit të aktiviteteve që do të realizojnë mes dy vendeve. Kolegu Armon Duraku përgatiti edhe lajmet nga bota. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe disa vende të NATO-s kanë nënshtruar stërvitjen e tyre ushtarake pranë kufirit me Rusinë. Ky fakt ka detyruar presidentin Vladimir Putin të urdhërojë menjëherë flotën e tij detare dhe toksore të jenë në gatishmëri të plotë, pasi situata është alarmante. Flota ruse përfshin 380.000 trupa, 41 anije, 15 nëndece dhe 110 avione ushtarak. Detyra jonë kryesore është përmbushja e detyrave për t'i ofruar vendit siguri, deklaroi ministri I mbrojtjes së Kremlinit, duke shtuar se sfida dhe kërcënimet e reja ushtarake kërkojnë përkushtimin e tyre të veçantë. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian I kanë zhbllokuar rrugën Bosnjës për kandidimin e saj në Union, duke rënë dakord që të nënshkruajnë një pakt ekonomik dhe tregtar me vendin. Sipas Wall Street, udhëhecësit e saj u zotuan të zbatojnë një sërë reformash. Pakti para ndarësimit do të mundësonte mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe Bosnjës që gradualisht t'i heqin pengesa në tregti. Uniteti I Jeruzalemit do të ruhet në të gjitha pjesët e saj.
sikur se do të vazhdojmë fortifikimin e qytetit për të ndaluar çdo ndarje të mundshme në të ardhmen. Kështu ka deklaruar kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu, që këtë të hënë në prag të zgjedhjeve ka vizituar kolonin hebraike Har Homa në afërsi të Jeruzalemit lindor. Spektator të nderuar, ndoqët lajmet të televizionit Kanal 3. Miru pafshë.